Jozefina Topalli prezantoi listën e kandidatëve për deputet për Tiranën, duke lënë të kuptojë se lëviza për ndryshim do të zgarojë vetëm në zgjedhje. Është lista më mirë e tre dekadave. Janë profesionistë të nderuar, profesor të zotë, mjek të respektuar. Ato janë në fakt modeli deputetit që gjithë jetën time ka mendruar që të kishim në parlament. Ato janë pa korruptuar dhe janë dinjitos. Ish kryetaria e kuvendit dhe ish numri 2 i Partisë Demokratike kujdeses saksonte se në listë ka shumë demokratë që nuk e ndjen veten të përfaqësuar nga Lulzim Basha. Dolma, me riciklim të njëjtave persona që kanë provuar çdo post qeveritar në 3 dekada. Vetëm tek ne ndodh që të mos ketë as qeveri, as opozit. Biles gjëja shkon aq për te, sa më shumë demokrat ka jashtë Partisë Demokratike. Në emrat e Tiranës, pikasin pedagogët, mjekët dhe arkitektët, në ditën vijim, do të zbardhen dhe ata të qarqeve të tjera, por edhe programi i lëvizjes për ndryshim.